Mbërrin në 5.600 doza vaksine kundër gripit për të gjitha qendrat shëndetësore dhe personelin mjekësor të rrethit të Korçës. Shefja epidemiologjisë Merita Kroi ka sqaruar të gjitha kategoritë e personave që mund ta kryen këtë vaksin falas në qendrat shëndetësore ku marrin shërbim. Janë ndarë mbi 2.600 doza në të gjithë qendrat shëndetësore të fshatit dhe të qytetit. Vaksina sipas udhëzimeve është kryesisht për moshat mbi 65 vjeç, për gratë 7 zana, për të smurët kronikë diabetikë, të smurët me sëmundje kronike të zemrës, me astmë dhe për personelin shëndetësor. Më thënë, në këto udhëzime është që mbi 70% e personelit shëndetësor duhet të vaksinohet, sepse ai është porta në thënë e pare që takohet pacienti kur veten që nga shëndetësore. Po, interesimi është shumë i madhë nga në komunitetit, sepse në përmjet mjekut dhe krye vaksinatorve që na vinë në drejtori, për furnizimin pyetesh erë pas erë kur do vinë vaksinat, sepse kalovi pak koha, në thënë vitu ndanë në një periudhë më për para, dhe ishin të interesuar që kur do vinë vaksinat. Si pas shefes epidemiologjis, slogan e këti viti është thuaj jo gripit. Për dhënjën e informacionit rreth mënyrës aplikimit dhe të gjitha detajve, janë bërë trajnime me personelin shëndetësor që shërben në qendrat shëndetësore.